ne kemi figura të afirmuara, edhe politikisht, po mbi gjitha profesionalisht, cilat fatkeqësisht gjen shumë pak hapësirë televizive. Gjithsesi unë do të përmend disa emra që kanë pasur. Përmendoj që do t'i ftoj. Kanë pasur në të shkuarën, jo shumë të largët, po edhe të largët po doni ju, her pas here kontribute edhe në jetën publike në kuptimin e daljeve televizive dhe mbrojtjes së ideve mjaft të rëndësishme. Le ta nisim me Jani Markën, profesori biologjisë edhe një nga figurat tona kryesore që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm ose për çështjet e arsimit kur ne bënim protesta me studentët dhe ka kontribuar mjaft në diskutimin publik, jo vetëm për çështjet e arsimit, por edhe për çështjet të pensioneve të ekonomisë e kështu me radhë. Doni të shkojmë tek Redi Muçi, jo, profesori i inxhinierisë. E kemi patur të ftuar, po, herë pas po ashtu ka një kontribut shumë të rëndësishëm, megjithse shumë rrallë do e gjeni të ftuar në televizione. Ne kemi patur disa herë. Sekretari organizativ i Bashkë dhe këshilltar Bashkiake e Tiranës më e zëshme dhe më e përgatitur, Mirela Ruko, e cila është për ditë duke u përballur me, si thua, me shumicën keqqeverisëse në Bashkinë e Tiranës dhe duke mbrojtur të drejtat e qytetarëve të Tiranës, duke pasur një profil shumë të rëndësishëm në jetën publike, por kryesisht në rrjetet sociale, sepse rrallë ka mundësinë për të deportuar në media. Nga ana tjetër, mund të flasë për një urbanist, Artan një figurë shumë e rëndësishme intelektual, mbrojtur tradicionin kulturor të Durrësit, që është nga përfaqësuesit tonë më të mirë në qarkun e Durrësit. Mund të flas pastaj edhe për tjerë ekspertë që kanë më pak njohje publike, por që janë njerëz të mirë si muar, shumica prej tyre pedagog, profesor, por ne nuk do mbetemi vetëm te intelektualët. Oferta jonë në termat kandidatëve do të ketë dhe përfaqësues grupimeve shoqërore. Për ne është krenari që kryetari ose kryetari një sindikate të re të jetë një pozicion të mirë në listën tonë deputetëve dhe të kandidoj për të qenë deputet në kuvendin e